shoqatën kulturore, artistike të Kaçanikut, Tingujt e Vendlindjes. Pikat e tyre janë: melodi instrumentale, vallja e logut, orkestra folklorike. Solisti Ekrem Hysa paraqitet me këngën Djemt e Shqipes. Elvana Dashi prezentohet me këngën Ivër Lumi Gjatë. Solisti Mendu Dashi me këngën Tash Kaluan Qetri Pranvera, si dhe valle koreografike me motive nga Kahinat e Tropojes. Skena për ju. Thank you.
Shqipërinë.